Më fal, edhe një herë, a ka mundësi ti përdorni platformat elektronike që keni përpara? Ë zoti Manja, pastaj zoti Blykbashi. E nderuar zonja drejtuese e seancës, në fakt e kërkova fjalën jo thjesht për solidaritet ministror, dhe as për të bërë avokatin e këtyre zonjave të nderuara në qeveri, por dhe në majorancë, sepse jam i bindur që asnjëra prej tyre nuk kanë nevojë për avokatin time. Por për t'i thënë në fakt zonjës Kryemadhi, që është nderë dhe kënaqësi për çdo prej nesh që të punoj me këto zonja të nderuara në qeveri. Dhe një qeveri me kaq shumë zonja që po bën një punë të jashtëzakonshme në favor të Shqipërisë dhe të interesave të vendit, i bën nder Shqipërisë. Dhe ne kemi gjithë durimin që prej 3-4 orësh këtu dëgjojmë gjithë baltën dhe lumin që ju hidhni drejtim të kësaj qeverie dhe të majorancës tonë socialiste, por fakti që kemi durimin të ju dëgjojmë nuk do të thotë që ju keni drejt në ato që thoni. Por ne nuk ua zgjidhim hallët, sepse e tha pak më parë zonja Açka që Kosova është mirë, tha, ku Shqipëria është mirë. Po, më i zonjë, po. Edhe ky parlament dhe kjo majorancë është mirë kur ka një opozit ku shihet dhe ku jep llogari. Por ne nuk e rregullojmë dot opozitën. Ju nuk ju ka fajin kjo majorancë dhe as Edi Rama. Ju jeni drejt vetë shkatrimit, sepse po përdoreni si mish për top për interesat e Sali Berishës, që ju thret këtu si delet, jo vetëm ju këtu në sahal me bilbila, goxha burra, por dhe ata të tjerët atje jashtë që i thret mish për top për hallet e veta dhe të familjes vetë. Ndaj ju mereni gjërat me radhë, zgjidhni hallet tuaja me 3 mars, pastaj hajdeni këtu dhe merruni me Edi Ramën, merruni me ne, por mos haroni, Edi Rama është kryeministri i votuar nga 1 milion shqiptar dhe që s'ka patur kur në të gjithë trajektorën e tij politike të përballet jo me ju, por me Godo. Dakor?